Ciao din Smia, ciao. Logiconomia, astronomia, economia, agronomia, logiconomia, autonomia, gastronomia, taxonomia. Ciao din Smia, ciao. Logiconomia. Shikues të nderuar të debatit të vakt, po takohemi prap në këtë emision, emision këtë që trajton shumë tema, tema cilat do t'i trajtojmë gjithmonë me mesafirët që i kemi në studio. Këtë emision do të flasim për testin e PISA-s, rezultatet e dopta që i kemi pas në testin PISA dhe për nivelin e shkollimit në Kosovë. Me neve në studion, tre pronar të tri kolegjeve më të famshme të Republikës së Kosovës. Dhe po ashtu mund të them lirisht tre fajtorët e nivelit të shkollimit në Kosovë. Mirë se erdhe zotni, mirë se erdhe zotri Gjevdet Keçekulla, i cili është pronar i kolegjit Ernest Goliqi. Mirë se erdhe. Mirë se zgjeta me G, Goliqi. Por në? Ernest Goliqi me G. Jo, Ernest Goliqi është... Ja, me G është, me Ernest Goliqi është jo, me G. Jo, pas një huq, nuk është Goliqi, po Koliqi. Ja, zotni, nuk ja këna huq, se na e dim qysh është. Ernest Goliqi është me G. Jo, jo, shkrimtari. Nuk kanë, jo, më në është Ernest Goliqi. So e ki rogë e më falë? Nuk kanë më rëndësi se kam rogë. Jo, e ki, një 3-400 e ki. Po mirë dhe që ka rëndësi a jetë është? Ka rëndësi se s'ki koncentrim ti me atë rogë me ditë, a me K, a me G. Me G është Ernest Goliqi. Nëjse, në mëjko, vazhdojmë. Me neve po ashtu është edhe prodekani dhe pronori i Universitetit Fishta, zotri Mirsad Bajraktari. Mirë se erdhe. Mirë se gjithë. Qëndër është me ty? Po, jam jashtë. Është qëndë e femnave? Ja, nuk është jam e femnave, për vetje këmë lejone. Okej, pas ke blikë gabim, zotri. Njëjtën e ka dhe motra jam. I sigurt? Po, 1000000%. Faj. A mëna në pashtu? Po, mëne. Pashtu me neve është edhe zotri Ilmi Aslani nga kolegji PPE. Mirë se erdhe. Mirë se gjeta, falënderit. Zotri Ilmi, qëka të me thonë PPE? PPE ka si do me thënje do të thotë progresi i prosperiteteve indo-evropiane. Fenomenal. Mirë. Një pytje që vlenë për të tretë. Pse është gjendja kaq e keqe e shkollimit në Kosovë? Urno, zotri Gjevdet Keçekulla. Tash, kolegji unë, Ernest Goliqi. Ernest Goliqi? Ernest Goliqi, po, i ka 28.000 nana. Kuptimin 28.000 nana i ka, po, për faktin që janë 28.000 studenta aty, o janë 28.000 nana aty në rrëdhimisht. Po? Këta në mena vitit, dikun një shpërndojmë rrët 28.000 doktoratura. Nuk dyshoj. Po, që dhe me thonë ata veç dalin në popull, ta njerëz me doktoratura. Unë dje, me mëngjes para dite, kesh edhe e bleva këtë majbaqin e ri. Kone këni ble? E mora? E mora, po. Majbaq, kërën këtë... Majba? Po, qaj, majbaq. Jo, majba i thua. Nuk e dhe fakt që shë akiti... Jo, nuk e kam, o, në di shë e thua. Po, unë e kam, adin që e bleva, e bleva me mora kesh në dur, adin. E mora bashkë, kesh 348.890. Ane me që gëzojmë zburë? Pa, pa, gëzojmë ato, që shë gëzojmë, nëse kemi more, shëtëzojmë, gëzojmë, atër. Jam ura dhe këti vlatë, dvoglje të ranit, se na jemi kunë shumë vlatë njështë. Mirë, a rikëthejemi, rikëthejemi... Qemi dhe këjë si ta? E bona një pytje rrët nivellit shkollimit? Pa, pa, vazhdojmë ato, se në temje na, mëski galivisti ka zështu, se jam ura këti vlatë dvoglje të ranit. Jam ura këtë, Thash, mërë e majbaqin edhe ati jam ura, pak ma djetër, po mirë, se na këna hek keqë shumë si vlazën. Po të kalëzëj, e ma në fond ma veç, veç për ti, më pëlqej Bentley-at. Po. Me të vërtet kërë i mirë. Bentley thuhet, Bentley. Bentley. Me të. Po, unë e kom. Kjo e ka. Ti e dinë vëqë që i thuhet, unë e kom. Po, kjo e ka. I mirë. Më falë, i mirë më ka dojnë shumë. Më falë një vëqë pak, më falë Pavarësia është, do të thotë... Vitë pak,
kem të diskutu, jem të indëgju zotnit. Jemi rrani, në emision të lutem. Më falë se... Ari këthejmë dhe njerë, vazhdojmë ajde. Ke livrit që mi me ta heqë? Jo, që ato që mi me i këtë që nga pas, pa, pa, pa. Ja, që ato në nëmjetra. Se unë i livrit, apa? Ja, në nëmjetra, që nga nuk e lujna. Ari këthejmë, më falë, ju lutem, ari këthejmë në teme që ju pyta? Temi e na, të lutem. Temi e na, mi... Jo, nuk jeni në temë, se jeni të full për të shmime, edhe që kini blek ka një kërë. Te pas ke bleni me i ba, kjo pas ka një bentle. Ja, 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 nuk u koncentrove mirë, se une thash, e kem 9300 vitin. Po? Ja u kemi bo studentave për ta, e kem bo. Mi u ndecua të ne. Ka 1300. Ja u kemi bo me pagu mujin, që mi uroa të ne ma let. Ta një banka neve, po na qëtë normal tubë. Po. E tani po përsosin maj baqat e... Normal që kërsosin, normal që kërsosin. Po tani po do të mi investu dika. Duhet ato, që të ke pa tema pa. A pëlqej hoteli? Më pëlqej edhe bash pota me të përgzu që i kështë njësë edhe në vend mirë. E përmën? Bjenë sy. E përmën? Hotel Noli. Aha, va, hotel Noli. Që vërte? Po, pse? Ki t'i shka këndë? Ka për një pytje. Po, orna. Êshtë pak provokative. Po. A ke lizu me e vej për të Nolit? Qka korën si kjo? Ja, korën si. A ke lizu me e vej për të Nolit? Po, nështë edhe e kom lizu. Nështë edhe se kom lizu. Po, e kom bendle. Në mirë ti, bendle në vëqë e gëzofshë. Bendle në hotelin në gjithë ato. Po, i gëzofshë. Mirë, në regull. Po e o bëjë dhe njëherë pytjen... Qa e to, qa e që farë kjerë e vlo? Së s'na... Unë tash jam këthujer në një tip polo, një pikë fare, sepse kam hoqër atë barakun që kështë... Ja, ki e ki një, e në ki një nuk e kam zënë një, ki një më podrëmë. Po tash, deshte ta bajë si sekret, po e ka marrë këtë Porsche në ere 911.000 që ka dalë, sepse... 911, është një 911.000, po 911. A e keni edhe jutë njëtën, e ke marrë dhe ti? Jo, nuk e kam. A pa të lutë në atërë... Pa ja, po... Mirë, a rikëthemi... Po. Mirë, para se me vazhdu. Më falë, sa keni vitin ju se ta... 9300 e kemë nësë. 9300 e ju, kolegji PPVE? Tek ne është... Kështu një qikës më lartë, si që mi more, sepse... Përshka kjo, sepse këta nuk ofroj, po dhe ne i kemi disa prej kushteve. Indo-Evropiane është 36.000 euro viti. 36.000 euro? Po dhe thash lopë se për përsërit. E thash 36.000 euro. Po mirë, kush ligjeron në këtë kolegjin e juj? Po ne kemi ligjerues të shumët të cilët janë profesionistë me kualifikime të kualiteteve të larta indo-evropiane. Nuk po dyshoj. Si që thash, ndërta për shembull është Sinans Flishta. Kush është Sinans Flishta? Është profesori i cili ligjeron tek ne, është kushi i imi, ja burra të mirë. Ma më gjyshi të rëmbiles ka qenë kështu si patriot. Luftën e dytë botërore, po Migja i ti e pa të vra, po këta jenë të rritur me... Së pas ka qenë patriotë, pas ka vra Migja i ti. Po, dhe Migja Larët vra si patriotë, tash. Për ndryshe, Sinani do të thëtë se tem tjetër është ajo, është edhe neurokirurg, do të thëtë është burë shumë i ndërshëm edhe zëtërima. Neurokirurg? Po, neurokirurg. E që ka këtë bëjnë neurokirurgia me PPN, prosperitetin indo-evropian. Ashtu është kërkes? Qështë kërkes? Kërkesa studentave, nëse më imu lidhë. Kërkes, do më thonë, na jemi mjau plëcu kërkesa studentave. Mini market, do më thonë, kolegji mini market. Jo. Ka pak edhe kështu, edhe ashtu edhe kështu. Jo, falë, nëse më imu. Kjo është për hirë se studentat janë të jashtë zakonëshëm. Kjo gjenerat, të pak të në kolegjin temë. Asë një student kur nuk ka përsëri. Nuk dishaj. Jo që ja u kemi bo pa drejt ose që si kemi në gjerë. Absolutisht. Fjesht janë të jashtë zakonëshëm, janë gjeni. Inteligent. Dhe gjënë që apo them, janë gjeni. Ku po bazoni që janë gjeni, që janë jashtë zakonëshëm? Na ja u shumë rezultatet për ditë. Cilat rezultatet zëtë një? Që të regoj? E kom një... Po katëm i detë ti, po që se ua dhe gjënë aty. Po, do më thonë të unë s'ka student që se ka një ide, paktën 10 milionëshe. 10 milionëshe? 10 milionëshe janë të jashtë zakonëshëm. Se po përsërit? Po përsërit, sepse jeni të full diçka që i qëndron. Më falë... Ne imi të i po rezultate që i kemi, ju më fëni mu për një student që e ko një ide 10 milion që. Je kam ndërprej, që dy trijari kam ndërprej. Po ndërprej, sepse... Nuk po më i më shprej, më falë... Mirë vazhdo të lutem. E kam dorëta me do me juve një rast specifik. Është një student në drejtimin e gazetaris. është jashtë zakon. Pra, më dhimët se është pak i vogël me trup. E i bje mu që herët me dollë me marrë intervjista në sheshe, më dhimët se është pak qopë. E dangarang. E kom po, është i zhdrevjen të zhivësht. Jashtë zakonshëm. Do më thonë, vetë del, i vetë njerëzit,
kthehet, mëntën, çmëntën, sa anej, sokne, vr, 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 për çka? Për 200 euro në mujtë mi marë, se në unë e kom edhe një portal të në. Për 200 euro në mujtë, se ne i pregaditim për treg ata. Për cilin treg? 200 euro në mujtë? Po. Që kemi pregaditit, dikuna që e ka 200 euro në rogën, që i bën 100 punë. Ne i pregaditim, sepse motoja jo është një njeri për 10 punë. Ne i pregaditim për tregun që mos ju vi parja shpejt. Senet e shpejta ta hojnë kryt. Që edhe kolegu që ka bli majbohën, koleg, që thuhet edhe ajo fjala, majbohi shpejt, ta hën kryt. Kush ka thonë sto? Ja, nuk e di kush kështu, veç thuhet sila. Ma se më përgjej si laft. Apo, e. Mirë, qka këni bëhe ju konkretisht për me rrit nivelin e shkollimit në Kosovë? Gjithçka. Totana. Gjithçka, qka, visht një për mene. Po, qofë se mundë, më po përgjizem konkretisht në këtë pyetje, unë të përgjizem si zakonisht me shifrorët të sakta. Në kolegjin tonë posedojmi 12.000 studentë, të që i bje konkretisht pra 12.000 narkoman më pak në për rrugët e qytetit tim. Aty ku një papak një thot vetë të trim. Është si ka qenë kjo, pak relax të ashtë të bëjmë, sepse po, në shumë debati si kështu. Dhe nga këta 12.000 student, 200 janë të deklaruar haptazi të cilët kanë thënë se ne po dëshirojmë të shkojmë në regji të filmit. Po, e ku është kontributi i juj? Po, sepse ne jemi shembetar që i kemi këthyër. Dhe nuk i kemi lejuar që të ngule në për rrugët të këqia. Po mirë bërë, po nuk është rrugë e keqe nëse dikush ka vendos me shku ashtu, me studiu regjitë të filmit. Ashtu me ndonë ti, sepse aty prej këtë mesnetit. Të dhonë, kjo është kontributi juj? Po pa tjetër. Se ju nuk e vlerësoni. Do të thotë ju nuk e vlerësoni, kurse qytetarët e vlerësojnë. Mirë, pse janë rezultatet e dopta në testin PISA? Pse? Keni nëj opinion rrëth këtyre rezultateve, ju lutem? Po pse? Ose? A përdim të pse janë? A kiti nëj idejrej? Ja, nuk i di ju ne. Po, a dushon të fërda, po... Ju i një prënor të kolegjeve matë famshme në Kosovë. Po besoj që e keni edhe një dosë fajt, sepse edhe disa student prej juve kanë qenë në test. Ja, s'ke shafat. Kë... Gëmë, se kë... Që kë farë teksti i pistes? Që kë nuk dhe momojt? PISA, zotni. Testi PISA. Ne e tjetër nëjë sena? Jo, jo, e tha teksti PISA, nuk është teksti PISA, është testi PISA. Po, be, dhe zotni, se vizitoj e pështjelu, në njetë jem të thonë si ti, teksti ti të pistes, teksti jo, jo, të pistes. Jo, jo, jetu e gabu totalisht, dhe më thonë nuk pëdina së përshka që kemi të full. Testi PISA. Është mojt. Po. Po, ti po thu që ju mojt. Po, rezultati në shumë dopta, dhe më thonë, para 4 vjetëve jemi konë shumë kesh të ashtimi, më kesh. Janë dëpta, zotni, se u mojë test të dimnit. Ka lidhe mërë që u mojë test të... Ka lidhe, shumë ka lidhe që u mojë dimnit. Se dimnit e ki maftaft, dimnit e ki, në më thonë, nasi popull, prejna mesh, vinë bijat, të vesh në kolegjë, të jamin i ki 28.000 student. Po, një që u lidhe e bunë. Se cële ka 2-3 bija i ka, përshë, mund që u vinë dimnit, ta shamë i lonë bijat, anë është për një tekst, tamamit aty a. Testi PISA. Testi në pistas, që ato. Për milion të ashtit 20, sa për i bjena të gati 60.000 bijat, i milion mës me marë pjesat të ato, ka 5 herën vetë nuk dvinë, një herë dvinë bijat. Mirë, qka ki të kryme të e më falë? Unë e kam të kryme krejt ato që e në... Po më në diploma me, diploma 2-3 doktoratura e... Po, nuk po dyshoj, nuk po dyshoj. Ski që dyshoj në të se keme krejt ato i kose duhet në. Mirë, ju? Qka ki një të kryme? A, unë jam veterani gazetaris. Hullum tative dhe investive. Dhe po ashtu kam 14 portal me nga 120 gazetar. Të cilët, po të bojbe, sot mi amsy e rëzojnë të qeveri. Se amsy në ta? Ja, nuk jam amsy, nuk jam amsy. Mirë, mirë, mirë. Ju, qka këni të kryme? Bentley, qëto matrija. Qysh Bentley? Jo, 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 nuk thash qëfar kje dhe ki. Qa ki të kryme, qa ki... Po pres me kry hotelin, dhe dhe pak, e kum njës, dhe kry. Sholove që këzën, mire, i sholove ki sukses. Mire, shku se do ashur, i kemi realizu disa intervista me disa student të këtyre kolegjeve, dhe kishëm pas qef që mi po bashk intervistat që i kemi realizu. Këthejmi pas pak në studio. Qa din, thmija, qa o logikonomia.
Dilaver, sa po të të pështirë testin PISA? Heç, asë një treu. Heç, kallë dhe drejt, asë një treu se kom posë. Po pyjtët që i kenë aty ma shumë kenë provokative. Ma në qitë njëve kërë si pupë. Por ka posë, po vështëria universitet, në vëbërda universitet, po francesë dhe anglesë kanë dekë, PPP i lijes që anit kanë dekë. E ata ta është sa do bonë. Kjo testi PISA, kjo garantë masoj është sërësi. Ja Sërusi, ja Elëmunski. O. 7-2. Amova. S'ho aty. E di sigurt tani? E di sigurt? What the? Fulin gjinë. Mos e mytë djonë, no. O student. Mo ve bir. Ul shu. E mytë djonë, no. Dora, e gore. E çu shtu? Ma shkurt kur fartesti. Kur gjahesh kjo varpune? Mirë. Çat pëlqen ty te universiteti yt ku je? Në universitet tana? Po. Kjeri prënori, sa është trio që e ka ble. Apo, a? Lok, më ka që unë i ditë mja lo, ka lo në gjësë ure me nëjnë tonë. Por në shpinë se kam ashtë, shodha zëti ma bje nëherë me bënë si kjeri. Sko sen këtu, his sko sen këtë venë. Shodha nëherë në vje mundësia me dollë këtë ujtë. Pa më djejë shumë, dina vetë. Sko përse heç. Pallë. Po ve bje? Që shkallove në testin PISA, a i përvëndove të gjitha? Po, 100% e këmë përfëndu. Ishte test pa lidhje, kërë farë pytje, ishte pytje kota, kosh njëtë së të bërë atë pytje. Pse përdo? Pa, i qëmë, një pytje atë... Nëse nishë jo maj manë se dyshe, atër ku po me të fati të që të atën. Këtë pytje së të bërë në kërë kosh njëtë. Së është nëjë sënke. Ska këtë, në këta përkra kërë studentin, atën. Së në student, të oho. Ate ka bënd një shka për këtë Kosovët, që me bo? Ta he thot bënd një shka, ta një të mullja ma një gjësurë e ku, unë e ta bëj një plan strategik, që ish Kosova mas 5 vjetë e mi pas 50 miljard kesh. Ta një me dve të student, oho, më thonë, qa ki nevoj, një rejgjëra verë, ta një, ta bli rejgjëra verë, në ti mi gra mësimin. Po të, apo në një përshëndetje? Po lërështë vëqërë? Një përshëndes Fusizmi, që e ka dit i pari që unë e këmë hunë njoni për studentave, njoni për universitetet e matë mira në Kosovë. Universitetin Gjergj Fishta. Shumë pandirë. Pandirë. Ti studenti? Ajde, për ishme ja qëllu. Jo, nuk për një. Si ja qëllu në kërë. Hajde. Jo, nuk i di. Studen pro, ta ne kona bë pykje ne. Ane jem studenti gazetaris hëllëmtive, edhe investigatitive. E, po. Okej. Okay. Me ledzaj shumë, pëlqen Konti, Lenini. Lenini? Qka i duhet një student? Një studentit Lenini? Unë jam i fshotit lapëqisht, edhe jam rëgovest, e ndjeki fort frimën rëgovjane, edhe shtë. Anë një shënë. Këtë qenë pjesë të testit PISA, folna pak për eksperiencen që ki pasë. Për qka? Po, për test dhe, unë që ki qenë pjesë. Po, ftaftë të konë. Kja këtë lidhe fëtofte klima me testin? Po fëtofte, dhe të më konë pak për shambull me konë ka gushte, a diçka valoj besej në rrimshe, këshu në kalimë. Tane, kër shku më aty, këtë diqyrë si e pregadit, se si henëm na, a, vjani, si diçka, bum, ro interneti. Ro interneti? Fu, tane, u dasht me i therën e DR dhe në ta telkuset, e tane, e ja u pëtësitën fërë. Po mu më dasht pak me dollë një farë punë që është të deri ashtë, tane, mo... Kur do është ta më këthuj së mlanë me hi, këshën pas më shëllë dhejërë në qështët. Aha. Cilat jam planët të tua? Kanëzaj. Alloj, une për veti për fulli, une në qatë nërë kryeministër së ta negaci. Kryeministër? Po dhe, e lash. Pas ka ambicjet këzët nalëta. Kësh? Ty. A, pu. Pas bëndryshe. Po, po që është. Nese, famdirët shumë, djemë famdirët shumë që ishit pjesë. Emisioni. A këne omër bëkë? Po? Dhe bishë të ujë? Më këtë në omërë! Uabi! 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 Uabi!
Farmir Katerija. Qo e bje, qo e të pomi të pyke. Qa din, thmija, qao. Logikonomia. Por i kthejme në studio, i pom intervistat e studentve të kolegjeve të zotnive që i kemi këtu në studio. Qështë një tokën student e juj? Gjeni. Fort mirë, fort mirë. Mire, që i treti, është bashkë sa idioli që më thash majrë që i gazetari. A i ka... Pak... Qa? Ku po bazoni gjeni? Jo po, djali ke idiot, e po të shkar intervjiste dha. Jo, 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 tendenca juve është mi qitë keq. Jo, jo, jo. Tendenca juve është mi qitë keq, valj. Mi qitë keq, ju e po të vetë, e po të shka deklaroj. Mos e gjyko librin nga Kopertina. Nuk e njeti djali. Është djali fantastik. Ku e dinti nga Arkesën... Unë nuk e dishoj që është djali keq. Valj. Ju e po të shfar niveli... Ja, yeah, fantastik për mua. Nuk e dinti nga ngarkesën emocionale që e ka pas në atë moment. Jo, për sa ta po thëmë, keni tendencën me qitë kesh një. Pra ne, për ndryshë ajo është djalë fantastik gjeni është. Ai ka më të bëj kryeministër, çati ka ambicie. Ëh. Injezonë çto, morën. Po, s'ka i kohë do kë djali. I llapçushës, i llapçushës. I kujt na vë? I seferit. Shit. Mallos nol. Seferit. Referë që ka punu. O, çam kallzua po në seferin. A di më ne çna ka 2005 që të me seferin këna zonë bleta është i shumë qishë, të reka. Bash që të... Po, mërë për qishë... Loj seferin zë ke grajzit që, ne. A po, a po. Ja, me mu bleta se grajzit bërë së këtë gjeshëm veç për një me, u konë loje, e po e ka pas lezetin e vetë në atë ku, bashin në knosë. A këni, e ka qëmi kamioni? Seferin... A u po, pa tani që i patronë... Që këtë djoli fund të i grokerit, me të harpi e trona... Po, me malë... Pa, e pa që... Ne kemi luajtor një qikës pak më ndryshë, ne i nëzishëm qantët, qantët, po, të vegjeni edhe i kalëshëm. Kjo ka qenë, ashtu loje jo. Kini kalët qantë? Po da, petë për përsërit është, në thash. Jo, po që ditë na, s'për përsërit na. Kjo ka qenë knatësia dhe lojna tona të vetme, po flasë për vitet 90, 91, 2, 3, prill, saksisht 93, ka qenë për një menje knatësia dhe nostalgji për neve, sepse ku këmi ditur ne në atë ko për të drejtat të kafshëve, të thetë thash ku ndirë. So shqy, du të me posë drejtat të kafshëve nëse e ke kodë një qenë, për mënej. Po tash, unë po të flasë për kohën këtyre herë, do të thotë ku a i ka qenë a i shpreje me kështu a i gamingu, në ajo, kënaqësia, gameseti, apo si e quenë sot. Bines, këta e dinë, në fshatin tonë ka pasur kultivuës së të mëdhenje të pëdumëve, dhe djali Nezit, Zhdërvjalt, a i tani më nuk është fumi, po a i ka qenë Zhdërvjalt dhe ka qenë shumë i menqur, e u futë ke Tinu Zari, do të thotë, fshehu në zinë, o barë të këpëshirë dhe e kapë ke pullumin në këtë formë, o me një goditje e përplaske në anën tjetër, ka që e këtë si e në qatë. Jo, ka pos me pluma, ka pos me pluma shumë, se edhe kone aja tjetëra më jam shetë vetë, me fryjë, dhe i sa pëllësit ka një pëllë. E mërë të e të kjo ka që e si gumë traktori. Tani, o, me qitë në tepsi, në ujtë në zeta, e veç që ka përderë, ka të jokon, në zeq me ju. Pas taj të kujtohet, kemi qenë edhe gara, bënëshim gara kështu me qapraz në kokë të pullumit, të tëtë kush arritë me tanë bësë. Pa, e të histori interesante... Kanë qenë vitet e në djetë ati i ndërruari gazetarë, tendencioz, sepse nuk ka pasur kush të nga tregojtë si ne përbëjmë gabimja. Qasht. Tani, kur dulë petarë, da, u konë... O, po, da, ja. Petardën goj. Po, me qatë ka qenë? Da, që e me petardën plumin goj. Mirë, falënderit për këtoj histori të kalume të jujet. Cilat jënë planet e juja? Une personalisht një qupes. Më të pja marë grus. Një qka pja merë? Qupes. Qka është qupes, më fakt? Audi, ja, qupes. A, Audi, qupes? Pa dhe qupes, ja. Ta shtimë, mësë më natë, se fërti e këto... Ose në anglisht, Q. Qupes, i thëtë Gjermoni që ka prëdhu vetë, qupes. Qupes, i thëtë Gjermoni, ku i thëtë Gjermoni? Se s'ke mujti me rrugë, të reshin e me dalë Gjermani me një Gjermoni që shë thëtë a qupes, a qupes, u përthu të. Mirë, në më rronë, plani jëtë është qupes, mja ble i grusë. Sa ma shpejtë, vishë s'po bi halonë të. Na i plan konkret di shka për shkollim, për me rritë nivellin e shkollimit? Qatë, qatë, na nuk e levizim, qmimin, qatë me qatëmim, studentat e në knosën, diploma jepën. Mirë, Po kam të shirë edhe o grua si me një Range Rover e voqë, të mirë. Aaa,
e ki fjallin për Range Rover Evoque. A e keni edhe jo të njëjtin? Jive nuk kam, por në që di shqisur. E po ca po përzesh, atëra të lutem. E voç. Mirë, ju, planet ju e? Ni, du me po një pishin të madhe fort. Lapçush? Po, lapçush atje të shpjeru, një pishin të madhe. Kosova nuk ka dalje në det, nuk e di e keni këtë informat. Po, ja, naturisht që e kemi këtë informat. Jo, më së qudit se kesh studenta tu pës që nuk e din. Pra, masis kemi dalje në det, du me bo një pishin të madhe fort. Një 90 hektari kena të unat, një 170 metra fell. Qysh, pishinën du me bo 170 metra fell? Po, pishin, 170 metra fell. Ko ka pishin, ko ka licej më ndej. Jo, jo, bazen, bash pishin. Nuk është licej, është tip i bazetit, të tipit të bazetit, ku bledhen 4 ose 5 ose ku ta dijon e sa veta, bëhen ashtu, dhe shkojnë e paguajnë biletën, futën brenda dhe nga të smojnë në zogë za faqe ku që të një pjarit. Kjo është aja. Fix, do më tonë e kemi motën, o bënet madhë, o më se bëheq. Shikus të ndëruar, fanderit që në shikut këto minuta, i patëm tre pranarët të tri kolegjeve matë famshme në Kosovë, muj me thonë lirisht tre fajtorët, cilt e kam pru nivelin e shkollimit këtë gjendje të keqe që e kemi. Po e citoj një fjali të miko tim, të një miko tim, i cili shpesh më thot, miko im, kriza tek do të vi, dhe a din kur do të vi, kur studentat e këtyre kolegjeve të marrin në dorë që ku kërë, mos harroni. Shihemi në emisionin e radhës. E një qatë miko në tënë, qatë një farë kërmalli, një farë qivërë i keqë. Ja, nuk ka rëndësi. Ja, ka rëndësi fort se njëri keq fort, kështu po të kallëzoj, ka shpirti në keq. Ja, nuk është njëri keq, por më po. Po, po, është. Plot fjalë që i thot ka drejt, siç ka thot. Ne vetë për fund bota diçka mos ju i kisha lut gjithë popullatën, mos bleni kerrë deri mas vitit 3, se mas vitit 3 kanë merashëm. Do të thonë është nëse ni kerrë blen 90.000 euro sot, ti mas vitit 3 kimë blen me 50.000. E çitoj kisha lut popullatën që mos dguten, edhe le të blen kerrë sa më të mira. Se kom qef me po qytetin me kjerët mira, dure në zemër, adin, mas e kom vetë, kom qef edhe tjerë. Mirë, kë mesaj e dhe për të përfunduar është që mësani, pra, ledzani, mësani shumë, shfletani, sepse libri është kapaku i të nxerës së diesë. Që të thënë sefa. E thellë, ha? Po, po. Mirë. Faleminderit shumë që ishit pjesë e debatit të vakt. Shihemi në emisionin e radhës. Ça din fëmia, çao logjikonomia. Mirëmëngjes, mirëmëngjes, shikues të dashur, ju përshëndesim të gjithëve. Ju përshëndesim posaçërisht edhe ndjekësve tanë në diasporë të cilët veç janë çu dhe janë në vend punishte të tyre. E gjithashtu ju përshëndes edhe juve të cilët jeni në përkolona të gjata duke shkuar në punë në veturat tuaja. Pra, jemi me mjekun studio, me neve janë dy neurokirurgët më të mirë në vend dhe ju vetëm. Pra, me neve është doktor Gjeladini, nga fshati Lapqisht. Dhe Bajram Hetemi, edhe ky nga fshati Lapqisht, pra koincidence. Pra të dy janë neurokirurg, e me neve është edhe ky pacient. Si queni? Albatret Betullohu, mos më bë shumë pyetje vëllau, jam se kthejt. Pra me neve është edhe Albatret Betullohu, pa, pacient, i cili pra ka vuajtur nga një sëmundje shumë rrallë. Pra nga një se mundi shumë e rallë, mos të harrojmë. Mirë po, për fatën e mirë dhe për duart e arta të doktorëve të cilët ne sot i kemi edhe mësafir, ai është kështu si është, mirë po është me neve në studio. Vesh më shumë të këshon vlase, po del keq, mune po të një dhe në radio, ti po del keq. Mirë, pandere shumë. Ma mirë më së të shakonu në. Ja. Ja, mos falë ashtu të lutën, mos falë ashtu. Mos falë. Po mirë, po e kuptoj pak gjendjen tuaj në të cilën gjendri, po mirë shumë. Mos e ngarko. Mirë, unë po filloj kështu me një pyetje. Si është gjendja në Kosovë? Gjendja shëndetësore, kam fjalë. Atë po e marr fjalën nëna. Mirë. Lirish mund të thonë që gjendja shëndetësore në Kosovë është top. Ah, pse po them top?
jetëgjatësia statistikisht është dikun 90-103 vjetë. Dhe me disa reforma që në marë prej qeverisë, kryesisht prej kryeministrit tonë, lirisht mi ju thonë që kemi bërë reforma shumë të noja, kryeministri ka insistu dhe po insistuar me na dërgune për shumë trajnime, kryesisht trajnime për me marë dije dhe me shkëmby eksperienca me kolegë tonë në përbot. Vlen me u përmend që së fundmi e kemi pas një eksperiencë të jashtëzakonshme me kolegë tonë të Malit të Zi. Po se Mali Zi, do më thonë, nuk njët veç për Olqen, për plazhën e madhe të vogël. Po Mali Zi është edhe i avancum sa i përket aspektit të mjekësisë, edhe Malezia. Qëto dyja. Okej, pra ju puroni edhe në Çekukë, apo? Po. A na tregoni pak për dëgjuesit, shikuesit tonë të dashur, si është të gjanga atje? Kolik, për marë fjallën unë. Po, vazhdo. Nga vedaj se jam me një intervist, thuj asaj motrës dhe leta pretë, mos të vazhdo. Po, atërë, gjendja në Çekukë, e them me plët bindje, është rëpë. Ojnëm. Kur i them kështu, është në gjendje shumë të mirë. Ti jashtë zakonçme, kur nuk ka qenë e tilë? O, pa në ardhë. O, pa në ardhë. Qëtë njësës një qiebës. O, mirë. Pacienti poshtëri shëkon. Ojnë. Qeveria herë në fundit, tashtë, para disa ditve ka bojnë një investim maramens, që nuk është bërë kur. Në më thonë, 600 milion euro jenë vetëm barna, 300 milion euro jenë asistencë për mjekët, dhe për e them kështu publikisht, edhe është një informat ekskluzive, që qeveria sot dje ma sakt e ka aprovu një bëgjet prej 2.3 miliard me unë ndërtu një Çekukë e re, komplet e re. Po them kështu, dhe më thonë planin pikat shkurta për e them, që ka me qenë me një parking shumë të madhë në Toksor, ku është planifiku edhe një qendër trektore. Rëgë! E ke bërë qëtësime, e ke bërë qëtësime. Okej. Pra, vetëm në emisionin tonë, ka dhe një informatën që do të ndërtohet Çekukë e re, dhe përthoni që me shumë parkingje, se dhe me një qendër trektore. Po, qendër trektore. Boni gati! Këto e në disa informatat të projektit. Pse qendër trektore në Çekukë, sepse gjitha ta familjarë të pacientëve, që do t'a kenë mundësin me vizitu të afërmet e tyne që janë shtrim në spital, mundën njëtën kohë dhe me bo pak shopping. Po është edhe me kalu kohën, me flajt me naj hotel, edhe kështu me shpenzu, rritet edhe ekonomia. I love it, shumë e mirë. Ojnëm të mbone. Jepi bedi qka? Ta, po juve si ju duke të gjendja në Çekukë? Si që tha dhe kolegu, gjendja në Çekukë është top, edhe rëp. Pse e tham top, edhe pse e tham rëp. Nuk e di. Dhe thëtë, ti në qeverit e kalume, ti e ke pas një Çekukë ku ka mungu edhe pejt. Dhe me thonë tash ki pejt, po mënoj pejt, drugza. Okej. Dhe me thonë s'ke pas është dorsh pacienti me shku jashtë Çekukës, me ble pej, a ta shki pej, që motrat medicinale me maru qera pa me pej. Po nga vjen mirë, edhe pse ne kemi pranuar shumë ankesa në emisionin tonë, dhe thot që flet për gjendjen, dhe thot gjendjen, pra po flasim për gjendjen në Çekukë, ku ankesat që kanë dërguar shtetarët e thonjë të këndrë tënë me atë që ju për deklarani, pra ata për kanë shumë ankesa, a është mirë? Po, jënë propaganda, jënë propaganda. Propaganda, jënë propaganda. A është mirë? A është mirë? Êshtë gjendje normal, është të gjendje ati që shë ka po. Ej! Albatri. Jo, jënë propaganda nga kesë dashësit. Ishtë ma lakë se dje, ke kryeministri Kosovës, edhe në majti një trajnim aty, mbi fijet nervore pasive që dore në zemërënë nuk e kësha një kur. Asu. Dhe me thonë që to vjetë i bona 30 vjetë studim edhe nuk e kom dëgju.
Ma dhe ke edhe ministri i shëndetësis, krejti dike, ma dhe dike edhe gjilponat këtu vaksinat me dhonë. Wow, sa mirë! Kryeministri, kryeministri ndër tjera e i tha dhe dësenet mira shumë, e një ndërtu e tha, mendja në kokë, tha koka në vend, e kjo mendja që ishte në kokë, tha mos tjetë jashtë, po tjetë brenda. E thejnë, e thejnë, dhe me thonë, e pat atë... Po, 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 është, është, me shumë kuptime, me shumë kuptime, po. Është fjallë mirë, po, e të shumë fjallë mirë, po. Kënë konë të më bë, operacion në kërë. Po që është, ka posë rastin? A mund nga të regoni se kush është në të vërtet pacienti? Pacienti është Albatrit Betullahu, edhe, si shpërshijet, pacienti... e ka pas jetën në tetek. Po falë interminimit ton, kolegun në fjallë edhe timin, po ashtu edhe të kryeministrit. Mos harrojmë se në operacion ka marrë pjesë edhe kryeministrit. E qka në të vërtet ka pas pacienti? Infekcion në tru ka pas. Infekcion në tru. Kom një, do më thonë, kuj vetëmi që ka infekcion në tru, se infekcionet zakonisht durve komve që tu, ku me ditë ko ka rrasë kujtë kujtë, ka pas infekcion në tru. Po, ka marrë pjesë edhe kryeministri. Ka marrë pjesë edhe kryeministri në operacion, po ashtu edhe ministri i shëndetësisë edhe ministri i kulturës. Wow! Po, ka qenë një operacion shumë i suksesshëm. Okej, faleminderit shumë! Po i ktheheni, kisha pas shumë dëshirë që të flet vetë pa pacientin, i cili është live në një studio. Tregon atë luna për vojnë të ndze. Po? Hadë dhe më më falë, hadë drejtë që zemën të honkë, me, se në ke lehoj që nënë mujë ditë, me, jepi ja, ne jak, ne në ke lehoj drejtë që shpirtin të honkë. Okej. Mu? Nuk më kujtohet se. Pra, pacientit tonë nuk i kujtohet asë që fenomenal, kush nuk dëndë të që të arë i të kaluarën. Shumë shtinë duhe dhe stonë. Kërë i kom qelë sytë? Po? Kom po. Kryeministin për parë. Ua! Për mi kry. O, kryeministin. A e lo? E moj men një farë kër i këna më shurë rampës në bërë të spitalit. Ka ka ha ha. E? Qëfarë po kërkoga mund të ndimoj? Rype. Ta është amu lidhë dhe mja. Shkelë. Wow! Nuk jene me tur, pa pacient! Interesante ishte kjo. Habitit ka njerët. Okej, mirë. Ne, shikues të ndëruar, e kemi të siguruar një intervist të pacientit i cilina ka qelë këtë intervist që fletë për gjendin e ti që ishte para ndërhyrjes. Ta ndjekim! Për ndryshe, kontratën e parë sash e kom në shrujt me klubi futbolistik Prishtina. Jena morë vesh, kom e lujt këtë sezonën standard dhe stërvitit kanë me konë kogja intenzive se ende, po për momentin e kom një problem me dhamë, një farë infekcioni, diçka tripa. Kom e shku punë 20 minuta, po që punë që du të më kry. Pjo për shëndes, nëse s'keni diçka tjetër, që e një këtë ditë bukur edhe sport sa më shumë. Hajde, qa! Pra, djali pas ka qenë mirë, pëm. Realisht, djali, pacienti, Albatriti, po, e vërtet është ka qenë mirë. E ka pas një ankes, sepse mu më kujtojtë shumë mirë. Ne kemi edhe një spital privat, unë edhe kolego, qëndra hënës, nëjse, pibjam pak me bo reklam të ju, falënderit. Në kujtojtë shumë mirë, Albatriti patarë me bo një kontrol, ka në ku prej dhamit, edhe doktoreshen e cila e ka kontrolu Albatritin, ka qenë e rej, me një pas diplomimit. Edhe ka ndodhë një keçkoptim, tash duhet me kuptu edhe doktoreshen. Nuk po e bëjmë faj doktoreshen, sepse nuk ka pas faj, ka qenë një keçkoptim shumë i vogël. Edhe e ka gabu... diagnozën, po
nuk ka faj. A ka faj doktoresha? Jo, s'ka faj. S'ka faj as pacienti. S'ka faj as TikTok-u, sepse në atë rast, në atë moment, doktoresha kishtë qenë live në TikTok. Adin, ka qenë e re, ne a kuptojnë, okay. Kuptojnë. Edhe, ja ka gabu, pak po, na e kemi kuptu. Kështu që, pas asoj, e ka marrë terapinë e gabume dhe mandej e ka fitu një infekcion në tru. Na u ka dosht me intervenu, edhe fol me, edhe kolegën të fjallë, edhe kryeministrit, ministri shëndetësisë, ne kemi mri dhe kemi arri që pacienti me vazhdu me jetu dhe përshin edhe tash është në gjendje shumë të mirë. Kolegu mundet me na kalzu pak edhe qysh ka rrjedh puna e krejtë këto. Okej! Po, faktikisht, une e kom marrë pacientin, Albatritin, e kom hypë në kërë temë edhe jom nisë, jom shku për më shku në shpe. E kom thirë vlani, kom thoni, lësho shpinë, thash, se banoj me vlani. Thash, lësho shpinë, thash, se pe bini pacient aty. E kom vendosë në shpitem, pacientin, shpitem, i kom përdorë disa metoda ma klasike, ma popullore, e kom pështjel në lëkur dashit. Wow! Në lëkur të dashit! Po, ja kom mu shkryt orez, që mi apërthit. Dhe që përsa dhe një tepsi i dullë, ma. Po. Gjithë shkam ke bo. E drejtë që i kryt ta hongë, se unë i kom faje që mirëna me ty se o dashë më talëshu anestezionin tresh, atë më të ku. Hajt. E kom marrë, dhe me thonë e kom përdojrë këto metodat e mija, edhe e kom lonë një 3 ditë qështu, për me ardhë. Edhe dore në zemër kom harru krejtë, se ju marrë dhe me punë tjera dhe i minisë me familje për Shëngjin. Të e hinë që në Shëngjin e më haronë, në menë thash, i thash gu, thash tërë, thash atë motrën tonë, thash le të merë, le të adërgën direkt që ku kë. E ajo tani me ngoti e ka marrë, edhe dore në zemër ishin pas rokë, atin një farë aksidenti me një... Aksident vogël. Kësi të tretën e gjysi veko ishë rukë me të bashkë që edhe qafën e ko pak ma të lëndume. Edhe kanë shku atë, ka intervenu, në të mënë këmë jëm nisë, jëmë këthy, kur këmë ri, pak para se me hinë operacion, me kryeministrin, me ministrin e shëndetësis, ministri kulturës, anestezionin ja ka bo. Wow, vërtet! Po, jësë pa fjallë. E fillimisht ka orë letë që lënë që atë, adin me kryeministrin me këta, po e ka bo anestezionin, nuk bën mjahu. Mirë. Pra, pacient! A nga të rëgën ti të lutën vetë se si ndihesh do të të si e ke përjetu gjithë këtë në për të cilën ke kaluar? Për dija mune. Mu, nuk më kujtohet se. Wow! A mu, këta më kanë thonë që shpetë kom ju këthy sportit. Edhe pak. Po, kom ju këthi, po edhe pak ju. Se nuk është në gjendje, edhe pak. Pa, i duhet pak. E USB-në? Për çka ka fjallën USB-a? USB-në? Po, dorën zemër ja kemi harru një USB-në kry. USB-a ka qenë e jemi, ja, personale, kështu. Ta shë mos delë që po ankona për USB-a, se s'ta kom gale le ta mana, din. Nuk e kërë gale atë punë. Po, do me thone, kom pas një playlist aty, me disa kongë popullore të mira, edhe kom pasi në ti në djallit aty, i kom pasi edhe da fajla, diçka, këtë këthuj me në PDF, i më konë, pa le themon ato, për mu është këtë në regullë e ditë, shkon të ju adaptua, jo. To ka o që e shkel me, ka me poni muzik. Ok, pra, shikues të ndëruar, skandalet në vendin tonë nuk kanë të ndalur, pra po vjen keq që po ja thëmë, sepse ashtut ju kanë ftuar në emision dhe më vjen mirë që jeni këtu, por ju, po i bjen që ju e keni marrë në qaf djallin, sepse ky pas ka pasur nevoj për një dentist, apo? Pa jep e ka dalë zëtë njëse, na qaf falem dhe si tash. Po dhe? Ta spikun shumë mirë që shokon rasi dhe i tash. Edhe u bënëm shumë sinqirt, po me ka zumë, kej që ka ndodhë. Kej ki sët një QKU krejt ndryshe. Zëtëni, te e kini që këhu që hinë me men, e del pa men. E vërtet, e vërtet. Kjutëm, te e ki ti në që këhu, asë në Kosovë, nuk ke pas mundësi me botë testin e ADN-s. Jo, Bili, pja përmend, një fakt që është shumë rëndësi, tashtë botë testi e ADN-s në që këhu kërë. Por, kjo ka qenë kërkesa i una, tash t'ja të regoj një sekret këtu që ka ndodhë me një bashkëpunim që kemi pas me kryeministrin.
Na kemi bën një kërkesë për ADN edhe kemi lyp një takim të kryeministit, direkt me shku të kryeministit, sepse çdo send që kemi i drejtuam me atij. Mm. Momentin alo pa që i lgojen, për në thënë ta, e di tha, edhe ja u kom aprovu. Dhe më thonë, alo pa i të regunë atë që ka përdojmë, kryeministit ta e di tha për që ka përdojmë. Veç e ka bo laboraturë. Veç e ka bo. Ta është i kemi dy mundësi për ADN. Një është në QKK, edhe një test tjetër bëhet në qeveri. Kallëzëm ti mu, qëfa shteti jemi na që nuk i kemi pas dhe tash testin e ADN-së? Tashmë e kemi. Ua, okay, kjo është një informatë mjaftë e mirë, e cila besoj që na gëzon të gjithë. Edhe duhet një pyetje, që dua të ja u bëj, a kemi shumë kësi lloj pacienta? Qeverive të kaluam po. Okej. Okay. Kësaj qeverie jo. Asnjë, asnjë hiç, asnjë vetëm. Wow. Mirë. Jo, dhe të gjithë shikues të dashur që pjesë e misionit tonë janë edhe telefonatat, pacient, pra kemi edhe disa telefonata, lidhemi me dëgjuesin ton të parë. Alo, për shëndetje. Shuj rrjat me bigjen, shuj se u lidha. Alo, mirë mroma. Mirë më nxes, i dashtun. Po, këtu të nën ka not është nota. Wow, okej. Okej, për shëndetje. Për shëndetje dhe për juve, për doktorat, për pacientin dhe gjithë ekipin realizues. Faleminderit shumë. Për shëndetje. Qako? Është shumë një emision i qëlluar dhe tim shumë e ndishme që na preokupon të gjithve. Mm. Okej, faleminderit. Okej. Unë jam Nureddini nga Vushtria dhe thira me i përshëndet doktorat se këta me siguri për me zonit nuk më njohin, po me më pakështu me siguri ju kujtohem se para 20 viteve kanë intervenuar me një syneti të unë dhe si thojnë popullor që më kam bo dhe se më kam bo synet se kam e gjysmake synetia. Mua nuk po më kujtohet? Ja, mua... Pedi si rast, po ka me qashtu zëtë një se aj një agjë yti nga pa të shu qenin, zdija po të kujtuat. Po ka qenë qenë bub i shpis i familjes, ajo enë mrena. Jo me qëfar bubi, qenë i shorri të kom, po qëfar bubi që e të full. Jo zëtëri nga frika tu ka duk ty, po nejse nuk është kjo tema, unë e të thira doktor për kerin që më ke porosit për golf 500. A, po, po. Po, ta kom gjithë është i rujtën. Qështë? Me dy dyrë, GT, 16 ventilë, qështë ke lypë. Po. Po, so për manti? 11.000 pithoj me ku të kysmet. Jo, Allah, nalti. Ja, nalti. Po, 5. E, 5, hajde, 5, bema, të shosë, ja shesëm këti. Po, është në babës tina. Po, e thomë, sërë. Në regull atëherë, javën tjetër na vina me familje se kem një fjallë nuse e të bëj zonë. Ani mirë. Ani në regull, therëm zëtë një dhe bere që atë në autës Allah në le. Faleminderit, zotri në redent, për shëndes, ty edhe gjithë bashkëvenda si tanë të cilët janë në Kanad, pra, them duket autës Allah. Po, e kemi një autosalon, biznis familjar. Wow! Te salon e jam qika rrinë pak ma shumë. Se unë e kam lidhje familjar edhe me Vushtri, e mirëm ka pak. Qfar ke rekitim, të lutëm? Unë kam një Dacia. Doku anë i ka autosaloni? Bojna me kartë mirë, besaj. Okej, mirë. Shikues të dashur, unë ju përshëndes, duke ju falënderuar, duke ju dëshiruar një ditë mbar, i falënderoj edhe mjekët tanë të cilët ishin me ne në studio dhe ndoan përvoja të tyre. Gjithashtu falënderoj edhe papa pacientin, a është mirë Albatriti? Po përshëndet. Okej. Okay. Albatriti. Faleminderit shumë. Ishtë pas ka hecë këtë. A është mirë? Ju. Ha? Ska polis. La. Shko gollë. Okej. Qa din zhja qonë? Logikonomia, astronomia, ekonomia. Qa din zhja qonë? Logikonomia, astronomia, ekonomia, astronomia. Logikonomia, metodologia, astronomia, astronomia.
Logikonomia. Teknologjia, psikologjia, sociologjia. Logikonomia. Mitologjia, ekologjia, patologjia. Logikonomia. Antropologjia, kronologjia, kriminologjia. Logikonomia. Etymologjia, ideologjia, meteorologjia. Logikonomia. Neurologjia, ontologjia, paleontologjia. Logikonomia. Radiologjia, otorinolaringologjia. Ciao, din fine, ciao, logikonomia.